Kush është koncepti i artë i islamit, është që besimtari dhe besimtarja e mirë e fiton jetën e kësaj bote, begatohet në jetën e kësaj bote, edhe e fiton xhennetin e përjetshëm botën tjetër. Se ka një mendim që nuk është i saktë, që thojmë qofse do me fitu xhennetet e përjetshme duhet lesh këtë botë. Jo, nuk është kështu. Me tekste të qarta. Si është e vërteta është që ne lëm vetëm diçka. Të keqen, helmin, zullumin, errësirën e kësaj bote. A ka argument për këtë, më të qartë zbohet më, në Kur'an, sura Araf, kul men harre me zinat Allahi leti akhrajeli ibadi, thuaj kush i ndaloj të mirat e Zotit që i krijoj për njerëzit e ti? Kush guxon ti ndaloj ato? Halalin, që është me bëllëk, dhe harami është i minimizum, gjithë pijet i ketë lejume nga uj i begat, deri të gjithë dolloj pijet jetë përveç alkoholit. Haram është një, halal janë shumë. Është tjetër gjë që gjithë shkojnë me kokë harami, po problemi është në filozofinë e Islamit dhe të bukurës është çdo pije është e lejuar përveç alkoolit. Pra halali është det i gjerë, kurse harami është i ngushtë. Çdo argëtim, çdo lojë është e lejuar përveç bigjozit. Gjithë kanë mendjen aty ose i pjesë e madhe. I kujt është faji njeriu vet, si kërkohet bota tjetër me pasuri të madhe. Gjoja e parë, risku ne kërkon njeriu me majt vetën e vet. Pastaj kur bëhet me familje kërkon rrisun për të mbajtur familjen e vet. Nëse të begaton i madhi Zot me pasuri më shumë, jep zekatin. Nëse Zoti të jep vizion, dituri dhe mendje dhe sinqeritet dhe bujari, jep sadaka. Sadaka për të varfrit, sadaka për jetimin, sadaka për xhami, sadaka për thirrjen në Islam, sadaka që të bëhet një emision në emrin e Islamit, sadaka që të përhapet fjala e Zotit. Ka lloj lloj korsisht të mirësisë që mund bëjë njeriu për të fituar mirësitë e botës tjetër, por në të njëjtën kohë, për mos u bëu asket i padëshirum në Islam, mos lën mirësitë e kësaj bote. Një shtëpi të mirë, don një makinë të mirë, don një berë qet, don një risk, don një rrobë të bukur, në të gjitha anët që i ka lejuaj madhi Zot, blej dhe knaq.